Faleminderit nderuar koleg. I vetmi se arrit që qytetarët shqiptar morën sot nga përfaqësuesit e qeverisë është që çmimet do vazhdojnë të rriten. Dhe jo vetëm kaq që çmimet do rriten, por edhe populli që ka i gëzuar. Po ti dëgjosh njëri pas tjetrit ministrat këtë thanë sot që çmimet do rriten, populli është i gëzuar. Dhe edhe qeveria është e gëzuar. Është shumë e gëzuar, sepse bashkë me oligarkët dhe kartelet, që dy ty palët fitojnë në kurrizën tonë. Merrni çmimin e karburantit, 2600 lekë për litër në shumicën e pikave të karburantit. Ka tjerë që e kanë më ulët, po qeveria, si thot popullit, është minimumi i fitimit. Pra, ta që e shesin me 2500 ose 2450, e shesin për sevap, dalin me humje. Një gazetar sot kishte bërë llogarit. Nga Tirana, 100 km në Podgoricë, ti fuste 50 litra serbatorit, kthej prapë në Tiranë, dilte më lirë se sa ta blinde këtu karburant. Edhe pastaj duhet dëgjosh edhe dokrat e qeveritarëve. Çfat edhe qeveria së bashku me kartelet, me kartelin e karburantit, kartelin e grurit, kartelin e mjellit, kartelet e ushqimeve, gjvat dhe qeveria. 37 lek për liter ishte të vëshëja para krizës. Sa merë sot? 52 lek për liter, vetëm të vëshë. Vetëm të vëshë, 52 lek për liter. Pra merë 150 lek më shumë se sa na merë dhe për para. Pse mos jetë gëzuar qeveria? Mbledh para, ku ka më mirë se sa të bësh para në kohë krize? Dhe spekulanti më i madh këtë vend është qeveria e Tiranës. Nga doganat në muajin maj, që sa po e lam, 33 milion dollar më shumë sepse maji i 2021-shit. Rekord historik nuk ka ndodhur asnjëherë në këto 30 vite, që në muajin maj të mblidhen 18.1 miliard lek, 18.3 miliard lek. 15 milion dollar më shumë se plani. Dhe pastaj, si të pacip, dalin këtu dhe i thonë, kemi dhënë 10 milion dollar fermerve për subvencionin e karburantit, ose kemi dhënë 5 milion dollar për subvencionin e transportit. Kur vetëm në një muaj kanë mbledhur 33 milion dollar më shumë. 180 milion dollar më shumë dy mujorin e parë, janar shkurt, krahasuar me janar shkurt të 2021-shit. 320 milion dollar për 4 mujorin, krahasuar me 4 mujorin e vitit shkuar. Atëherë ku shkojnë këto para? E dim ne që ka krizë dhe po rriten çmimet, po qeverit marrin masa për të mbrojtur qytetarët dhe një pjesë të kësaj që mbledhin më shumë, ja kthejnë prapë qytetarëve. Çfarë po rikthejnë kjo qeveri? A shleu borxhin? Jo. Borxhi vazhdon e rritet. A ka bler rezerva për t'i pasur për periudhat e ardhshme? Jo. Rezerva nuk ka. Ku ikin parat? Ikin në për koncesione. Edhe mburret pasaj me 30.000 lekë që ju ka dhënë pensionistëve. Në një kohë që edhe këto fonde kanë qenë planifikuara për indeksimin e pagave të pensioneve. Shkoni herë në për dyqane dhe shikoni nivelin e çmimeve. 6.7% mars inflacioni, 6.2% në prill, 6.7% në maj. Dhe kjo është mesatarja, se po të shohësh transportin, gati 22% rritje, vajrat ushqimor 29%, buka, bulmeti, veza, 18.4% rritje, zarzavate, 13%, mishi, 7.8%, dhe ku ndodh? Ndodh në vendin
me nivelin më të ulët pagave në gjithë Evropën, që ka 9 vjet që nuk rriten pagat dhe pensionet. Me 16% vetëm në këto 2 muaj është rritur numri i familjeve që nuk përballojnë dot jetesën. Dhe qeveria vjen këtu e mburret edhe rreth gjoksin që kemi bërë këtë e kemi bërë atë. Njerëzit po vdesin për bukën e gojës. Nuk kemi rritur energjinë elektrike. Po çfarë trisni më ju, ne paguajmë si frëngu pulën energjinë elektrike. Jemi vendi që paguajmë më shumë për energji elektrike. Ju kam përmendur edhe herë tjetër. 68 lek për kilovat paguhet në Serbi. 84 lek për kilovat në Maqedoni. 98 lek, 99 lek në Malzi për kilovat. Në Shqipëri gati 120 lek. 11.96 lek për kilovat. Dhe të thonë pastaj që po e mbajmë çmimin të parritur. 40.4% më i shtrenjtë është çmimi i energjisë elektrike në Shqipëri se sa mesatarja e rajonit. Edhe i themi shqiptarëve që po ju ajapin falas energjinë elektrike. Ju po na thyeni në brimë edhe me energjinë elektrike. Dhe nuk ka filluar sot, ka 10 vjet që kur erdhën në pushtet që po e paguajmë këtë çmim të energjisë elektrike. Në një kohë që e prodhojmë energjinë nga uji, me çmimin, me kostën më të ulët në rajon. 12% zë vetëm energjia elektrike në shpenzimet familjare, si në asnjë vend tjetër të Ballkanit Perëndimor. Edhe do të dëgjojmë edhe mburjet pasaj që po ju ajapim energjinë elektrike me çmim pa ndryshuar. U bë një propozim shumë i mirë nga Zoti Brace, që të shkojë qeveria dhe t'ja u blej grurin me një çmim të arsyeshëm që të mbuloj shpenzimet kanë mundësi të mbjellin prapë, por nuk e bëjnë dot këta. Sepse kjo qeveri që mburret vetëm 2 euro për hektar jep subvencion bujqve. Në një kohë që Serbia i jep 80 euro për hektar subvencione dhe fillon subvencionin nga mbjellja deri tek përpunimi atje në fabrika. Të gjithëve ju jep nëpër hallkat ndryshme të procesit subvencionin. Dhe pasaj, pse mos doj Serbia Ballkan të hapur? Sigurisht, është ekonomia më e fuqishme, me subvencione më të mëdhaja, që i vë për para bujqit shqiptar. Mos ishte Ballkani e hapur, do të kishin ngelur pa grur. Po pse Kosova, pse është në Ballkan të hapur? Malizi nuk është, Bosnia nuk është, s'ka ngel pa grur atë? Demagogjira. Po ne grurin nga Serbia, qumshin nga Serbia, mishin nga Serbia, zarzavatet nga Serbia. Po këta shqiptarët do prodhojnë ne gjithë, se gjysma popullësisë është mshat, apo ta zbrazim, sikur se është zbrazur deri tani. Edhe ikin e migracion. Na rrodh Ballkani hapur pasaj. E ka një zgjidhje kjo. Vetëm protestat e zgjidhin. Nëse qytetarët do vazhdojnë të rinë e mos bëjnë zë, çmimet do të ngrihen. Qeveria do fitojë. Më shumë të ardhurat do marrë. Edhe do të na mësojmë me këtë regjim. Edhe s'ka për ta ndryshuar. Nëse në vendet e tjera mbas 6 muajsh mund mbjerë në çmime, këtu s'ka për të dhënë as për 6 vjet. Prandaj duhet ngrihemi në protesta dhe ta rrëzojmë. Këta marrin vesh vetëm gjuhën e forcës. Nuk ka gjuhë tjetër që shkon me këta bastard. Fjallën e ka zonja Balluku. Po. Jo, fjallën e fundit që the, fjallën e fundit që the. Një sekund, jo. Këtu ti del për jashtë e sot, nuk bjenës. Ja, një sekund, sot. Atë fjallën e fundit të bastard, zotria nuk mund të rrimë në këtë salë. Zonja, ndërpritet seanca,
të thirret komisionin përkatës. Do të thonë kjo histori në këtë vend ond o vjet një bëhet njëri shembull tani. Tu nuk mund të vazhdojmë më që të vi një njeri pas konsumimit të 7 godave raki dhe të fyej në këtë farfeje kuvendin. Kaq. Jo, lutem. Jo, Zoti Noga, ju un kam respekt, më vjen keq. Tani zotëria në fund tha një fjalë të rëndë. Tani o e merr fjalën dhe kërkon ndjes për fjalën që tha. Të lutem tani. O kërkon ndjes zotëria për fjalën që tha, ose zotëria do ty sipas përcaktimeve që ka kodi etikës dhe rregullore kuvendit. Ato ti mbaj për vete, për mbaj familjen e vet. Ktu asnjëri prej nesh nuk mund të tolerojë të shkojnë darkë te fëmijët e tij dhe ta pyesin fëmijët se çfarë tha. Unë mendoj që e tha pa dashje. Nëse e ka thënë me dashje, pastaj është punë e tij dhe faleminderit zoti Balla. Jo, për replik nuk dua e pia fjalën zoti Spao, vetëm nëse i përgjigjeni asaj që me të drejtë ju tha zoti Balla, sepse në fakt u pikërisë deputetë të saktuar nuk janë bërë ndonjëherë shembull, edhe kur kërkesat janë bërë publike, edhe nga unë si drejtuese seancë këtu nuk kërkohet falje dhe vazhdoi të përdoret gjua e dhunës. Nëse do kërkoni ndjes, replik nuk keni drejt bëni. Më jep fjalën. Teknika, ju lutem mikrofon zoti Spao. Po. Zonja drejtuese e seancës, nuk keni moral ju të më kërkoni mua. Ju lutem zoti Spao. Kur të më kërkoni kryeministri për procedurat dhe votimin, i kërkoj të mblidhet për të marrë masën e parashikuar nga neni 65 paragrafi par i rregullores së kuvendit. Ju nuk keni fjalë në këtë kuvend dhe duke vazhduar sjelljen tuaj në mënyrë përsëritur meritoni në fakt që të mos merrni më pjesë në seancat e këtij kuvendi. Seanca ndërpritet 2 minuta që sekretariati të mblidhet.